Ato i lidhin shumë me çfarë ka ndodhur deri tani. Ne edhe pse kemi pasur hetime penale dhe gjithë çështja ka kaluar në prokurinë e posaçme, sërish nuk ka ndaluar dhënia parave për këto kompani. Ndërkohë që ne kemi kontrata të çdo bashkie që është pjesë e qarkut të Elbasanit për depozituar mbetjet tek ky incinerator për të incineruar nga ky incinerator, po në të vërtetë nuk ndodh. Dhe qytetarët ndjehen pak të pa fuqishëm për ta ndryshuar këtë situatë. Pa fuqishëm apo të friksuar? Të friksuar ndoshta jo, po të pa fuqishëm. Pra janë të pa fuqishëm për të reaguar kundrejt kësaj situate. Nga ana tjetër, ne dim shumë mirë çdo të thot me incineratorin në qytet në vendin tonë. Kemi tashmë 3-4 hetime penale nga prokuria e posaçme për sa i përket të gjithë projekteve të incineratorëve në vendin tonë. Pra, qytetarë nga njëra anë e kanë të pamundur të jetojnë në ato zona, por e janë të detyruar të jetojnë në ato zona. Afër mund të kishë është një zonë që quhet njësi administrative Bradashesh, që është një nga njësitë më të ndotura për mua në gjithë Ballkanin. Bradashesh është pjesa që lidhet te Tirana me Dushin me rrugën kryesore të qarkullimit, te pjesa e rrotullimit. Aty për ta shpjeguar për ata që po na ndjekin, aty po të shohësh gjatë periudhës së verës, aty nuk mund të hapin dot dy dritaret banorët për shkak se vjen në gjithë darkën është ajri i naftës që përpunohet, është tymi i kompanisë Kurumit që përhapet në gjithë zonën, por edhe i mbetjeve në moment caktuar që digjen nga ndoshta. Po edhe pa u djegur ato lëshojnë gazra, erma, të gjitha këto. Pa dyshim, por nga ana tjetër them që afërsia me lumin shkumbin e mbetjeve sërish ka ndikim edhe ku në bujqësi, në ajër dhe sëndet e njërës, të gjithë pjesën e Shqipërisë mesme që prej shkumbinë. Po jo vetëm në bujqësi, po edhe banorët. Të sëndet e njërat parë dhe të bujqësia në përmi se marim ushimet, pas e nga vinë e në Tiranë ushimet gjithë. Ato ushimet që domate, perime që i bënë... Që mbillë në tokë e nejë basanë që të thua është e hedmuar, vinë në trujezën tonë. Lumish burimi kërësori, më falë për në prejë, lumish burimi kërësori i vaditjes i përdorimit ujë në bujqësia, në radhë parë, në bujqësia. Ne nuk kemi marë masa, duhet të them diçka, Greta. Më falë, të mbarë e kolegë. Jo, prandaj duhet të risila në vëmëndin tuaj. Rastet e lindjes viqit me dy koka në atë zonë. Jo vetëm, po problemet... Rastet e lindjes pulës me 4 këmbë në atë zonë, të gjitha këto mendoj se vinë, unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, po mendoj se vinë nga kjo situatë që qytetarët e Elbasanës kanë prej vitër që e vuajnë. Pra, për mua të jetosh në qytetin e Elbasanit është një lloj dënimi që të mos thithësh dot ajër të pastër. Është një lloj dënimi që të mos pish dot ujë të pastër, të mos hash një frut ashtu siç duhet të jetë fruta, por ne jemi të dënuar të thithim ajër të ndotur, të pim dhe të konsumojmë ujë të ndotur, por edhe të konsumojmë fruta të cilat në momente të caktuara ne nuk e dimë, por ne marrim dhe shojmë ashtu të bukur si frut, por mund tjetë edhe i kontaminuar me këtë tyme dhe me këto mbetje cilat janë shumë afër qytetit. Artan, se... Si pas statistikave të Instatit, që të vemi të qikë të referencat zyrtare, që në kuptimin e për opinionin, për edhe për ata që nga dëgjojnë, si pas Instatit, ne djegim rreth 4.95% të mbetjeve totale në Shqipëri, pa i djegim dhe prodhojmë energji, një incinerim. Kjo është statistika. Pra nga 1 milion ton, nga 800.900 ton mbetje që prodhojmë në vit në gati 295 kg mbetje për person, dhe mbetjet kanë ardhur në rënje, pra prodhimi mbetjeve nga konsumi shqiptare ka ardhur në rënje, pavarësisht se, pra i menaxhim, pavarësisht se nga konsumi jashtëm ka ardhur, që do të thotë, kanë ardhur turistë më shumë, po ne kemi ullu konsumi këtu për kanë rritur turistët. Po në raportin që bëjmë neve këtu, ne kemi rënë, pra në qofse kemi qënë 315, 360, kemi ardhur në rënje vitet e fundit, për shumë arsye që si analizojmë do tani. Po të futemi këtu, tek fakti. 4.8, 4.9, e digje së mbetjeve, pra shikoni atë incineratorin e Elbasanit, asa i nuk është marrë me këtë 4% aty. Pra nuk, edhe kjo nuk ka vajtu në fazën që si incineratori vetëm që të digjim vetë dhe të i përdori për energjin elektrike duke marrë edhe dy incineratorit e tjerë. Pa. Tani,